Kryetarja gjykatës së posaçme për krime lufte në Selina Hag, Ekaterina Trendafilova, tha të martën se mbrojtja e dëshmitarëve vazhdon të mbetet në pavarësi e punës së gjykatës, nëse kjo është një prej arsyeve kryesore për themelimin e saj. Ai i bëri këto komente në Prishtinë gjatë një konference me gazetar lidhur me punën e gjykatës së posaçme. The witness protection is something that we are really very much mbrojtja e dëshmitarëve është diçka në të cilën ne jemi shumë të përqendruar sepse edhe gjykimi më i mirë nuk vlen asgjë nëse ai zhvillohet në kurrez të jetës së njerëzve të mirë. Administratorja ka një ekip të përkushtuar dhe gjithmonë diskutojmë për çdo zhvillim dhe çdo gjë tjetër që mund të përmirësohet dhe në këtë aspekt shpresoj që nuk do të përballemi me ndonjë situatë apo problem dhe kjo çështje është shumë serioze. Unë besoj se kjo ka qenë një prej arsyeve pse është marrë vendimi për krimin e kësaj gjykate, tha ajo. Zonja Trendafilova tha se gjyqtarët deri më tash janë treguar efektiv në trajtimin e rasteve, ndërsa theksoi se nuk e di nëse do të ketë akuza të tjera ndaj personave të tjerë. The mandate will come to an end as soon as the Council of Europe. Mandati do të përfundoj sapo Këshilli i Evropës do të njoftojë Republikën e Kosovës se hetimet dhe procedurat e parashikuara atje kanë ardhur nga fundi, tha ajo. Today, veprimtarë të Partisë Socialdemokratë në Kosovë ndërprerën për pak çaste konferencën e zonjës Trendafilova në shenjë proteste ndaj punës së kësaj gjykate. Policia arrestoi disa veprimtarë të kësaj partie për fshirjen e kryetarin e saj Dardan Mulliçaj. Zonja Trendafilova tha se në mesin e këtij muaji pritet të fillojë procesi gjyqësor kundër Salim Mustafës, i cili është akuzuar një vit më parë për krime lufte. Nga fundi i këtij muaji po ashtu pritet të nisë gjykimi dhe ndaj Hysni Guzati dhe Nasim Aradinaj, drejtues të lartë të organizatës së veteranëve të ish ushtrisë shtrimtare të Kosovës, të akuzuar për veprat penale kundër administrimit të drejtësisë. Ende nuk dihet se kur mund të filloj procesin të ish udhëheqësve të lartë të ushtrisë shtrimtare të Kosovës, Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakub Krasniqi e Recep Selimi, që u arrestuan në nëntor të vitit të shkuar. Ata ndodhur në Hagë në akuzat për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit, përkatësisht për veprat për ndjekje dhe purgosje, ndaljem arbitrar, akte të tjera shnjerëzore, trajtim mizor, tortur, vrasje, vrasje palishme dhe zhdukje me forcë të personave. Në raste të ndryshme, gjykata ka refuzuar kërkesat e tyre për të mbrojtur në gjendje të lirë. E themeluar në vitin 2015, gjykata e posaçme vepron në bazë të ligjeve të Kosovës, por me personal ndërkombëtar. Ngritja e saj si dhe ngritja e akuzave janë shoqëruar vazhdimisht me reagime dhe protesta në Kosovë, ku pohohet se në këtë mënyrë po bëhet barazimi me mizoritë e kryera nga forcat serbe gjatë luftës së viteve 1998-1999 që mori fund me ndërhyrjen e NATO-s. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.